Mirëmbrëma të gjithëve, së bashku me kolegun Bledian Koka ju përcjellim edicionin qendror informativ këtu në News 24. Jemi edhe me kolegen Armela Ferko, të nderuar televizionistë për të parë ngjarjet më kryesore të ditës deri në orën 19, shohim së pari titujt. Kryeministri Edi Rama ka deklaruar në Kongresin Botëror të Naftës në Stamboll se Shqipëria ka rezerva të pashfrytzuara dhe shtoi se Shqipëria do të kthehet në frontin e ri të naftës në botë. Ndërkohë, Kryeministri Rama ka publikuar në rrjetet sociale draftin e parë të platformës së bashkëqeverisjes ku i fton qytetarët të shprehin kritikat dhe sugjerimet e tyre për organizimin e platformës që synon bashkëqeverisjen me ta. Ambasadorja e Bashkimit Evropian Romana Vlahutin tha gjatë konferencës për reformën në shërbimin civil se punësimi në administrat nuk është i përjetshëm dhe se në këtë kontekst në Shqipëri duhet të ndryshohet mendësia. Familjarët e 18 vjeçares që humbi jetën pas operacionit të kryer nga mjekët e Elbasanit akuzojnë bluzat e bardha për neglizhencë. Sipas tyre, vajza ju nënshtrua 2 herë ndërhyrjes kirurgjikale dhe mjekët nuk u kujdesën ndërsa ishte në rianimacion. Ndërkohë, mjekët dyshojnë se vajza ndroi jetë pasi pësoi mpiksje gjaku në mushkëri. Nis procedimi për kirurgën. Austria i ka ndaluar hyrjen ministrit turk të ekonomisë, i cili do të merrte pjesë në një tubim me emigrantët turq në Vjenë, sipas ministrisë së jashtme austriake. Prania e tij në tubim do të ishte rrezik për rendin dhe sigurinë. Futbolli shqiptar tronditet sërish nga akuzat për trukim ndeshjesh. Trajneri i Kuksit dhe 7 lojtarët e ekipit janë ndaluar mbrëm nga policia austriake, ndërsa janë marrë edhe në pyetje për rreth 3 orë, edhe pse klubi zyrtarisht e mohon. Lajmi konfirmohet për News 24 nga burime të sigurta brenda tij. Dhe le të shohim më gjërësisht zhvillimet e ditës. Në Kongresin Botëror të Naftës në Turqi, Kryeministri i Shqipërisë u shpreh se vendi ka të gjitha kapacitetet për të bërë front i ri i naftës. Rama vuri theksin tek gazellsi Tapsi dhe në rezervat me burime natyrore që Shqipëria ofron. A mundet Shqipëria të jetë fronti i ardhshëm i naftës? Me këtë pyetje të Forbes, Kryeministri Edi Rama zgjodhi të nisë fjalimin e tij në Kongresin e 22 botëror të naftës në Stamboll të Turqisë, ku dha edhe përgjigjen e saj. Kreu i qeverisë vuri theksin tek burimet ende të pashfrytëzuara të naftës në vendin tonë. Kureshtja për burimet shqiptare të naftës shkon në kohë përpara krijimit të shtetit pavarur shqiptar. Kur gërmimet nisën në fillim të viteve 1900, titujt aso kohe e konsideronin Shqipërinë Persinë e re të Evropës. Megjithatë, vendi ynë ka rezerva të mëdha të pashfrytëzuara që mund të na bëjnë potencialisht një front i ri nafte milje larg nga nxehtësia e lindjes së mesme. Nisur nga pozicioni gjeografik i vendit tonë, Rama theksoi se fokusi kryesor i qeverisë do të jetë rritja e furnizimit për konsumatorët shqiptar dhe e vijimi i përparimit drejt integrimit të tregut energjetik shqiptar në atë ballkanike më pas në atë europian. Qeveria jone konsideron sektorin energjetik si sektor strategjik dhe fokusi kryesor është rritja e furnizimit për konsumatorët shqiptar dhe vijimi i përparimit drejt integrimit të tregut energjetik shqiptar në tregun ton rajonal të Ballkanit Perëndimor dhe më tej në tregun evropian. Ndërsa shtoi se me rëndësi mbetet përfundimi i gazellsit Tap, i cili theksoi ai do të ofrojë mbështetje Bashkimit Evropian dhe do të mund të zgjatet përmes degës Adriatiko-Joniane, si edhe me një degë të dytë që do të përshkojë aksin Shqipëri-Kosovë-Serbi. Më lini t'ju them se ne jemi të ulur apo gjendemi në një prej fushave të naftës më të mëdha onshore në Evropë, me të paktën 220 milion fuqi nafta të vërtetuara në rezerva nafte. Por jemi mjaft inkurajuar nga prania e shellit dhe nga lajmi i fundit se janë zbuluar burime apo është zbuluar një burim shumë i madh gazi në Shqipëri. Besoj se ky është momenti më i mirë për të investuar në industrinë e gazit dhe naftës në Shqipëri. Kryeministri e mbylli fjalimin e tij me shprehjen e Mustafa Kemal Ataturkut. Njerëzimi është një organizëm i vetëm dhe secili prej nesh është qeliza që bën këtë organizëm të funksionojë.
Kryeministri Rama ka publikuar në rrjetet sociale draftin e parë të platformës së bashkëqeverisjes ku i fton qytetarët që të shprehin kritika dhe sugjerime për organizimin e platformës e cila synon bashkëqeverisjen me ta. Nisma e kryeministrit Rama për platformën e bashkëqeverisjes me ty për Shqipërinë që duam konturohet tashmë edhe në formën e një drafti. Pas sugjerimeve që njerëzit danë, shprehu në statistika se 3 sektorët ku qeveria duhet të përqendrojë më shumë vëmendjen ishin drejtësia, administrata dhe arsimi. Kryeministri Rama këtë herë mirëpret kritikat dhe sugjerimet për organizimin e platformës së hapur, të konceptuar prej tij si komunikim dhe ndërveprim me qytetarët, për të dëgjuar në kohë reale për çështjet e aktualitetit politik dhe qeverisës. Në linkun Shqipëria që duam, qytetari mund të adresojë sugjerimet duke përzgjedhur fillimisht ministrin për të cilën adresohet dhe institucionin në varësi të saj, apo qarkun dhe institucionin në varësi të tij. Rama thot se qeveria e re do të jetë në një koalicion real me njerëzit e zakonshëm për të rrëzuar bashkë me ta sa të munden muret çore dhe shurdhe të godinave të shtetit, që nga bulevardi i Tiranës deri në çdo skaj të vendit, për të ndasive politike duke i konsideruar sfidat të Shqipërisë. Rama fton socialistët dhe demokratët të bëhen pjesë e sugjerimeve për të luftuar korrupsionin, evidentuar tepsigjinjt apo parazitët e çdo niveli, duke i goditur me zero tolerancë dhe nxitur zgjidhjen e ndershme të problemeve komunitare apo vetjake të kujdo. Paralelisht me plotësimin e draftit, Partia Socialiste vijon turin 30 ditor të dëgjesave publike në përrethe. Në këtë mandat, Partia Socialiste ka koalicion me qytetarët, kështu shpreh në dëgjesën me banorët e Bullgarecit në Pogradec, kryesuesi i listës për qarkun e Korçës Niko Peleshi. Gjatë takimit u listuan disa prej prioriteteve të punës së qeverisë në 4 vitet e ardhshme. Në vazhdën e dëgjesave me qytetarët për të renditur prioritetet e qeverisë së ardhshme, kreu i listës së deputetëve të Partisë Socialiste për qarkun e Korçës, Niko Peleshi, u ndal në një takim me banorë të Bullgarecit në Pogradec. Peleshi tha se në këtë mandat Partia Socialiste është në koalicion me qytetarët. Jam këtu sot për të filluar një rrugë të re, një punë të një koalicioni të ri me qytetarët. Dhe koalicioni me qytetarët nuk është çështje numrash në parlament, por është çështje punësh që zgjidhen në dobi të komunitetit. Duke qenë se në të kaluarën kanë munguar këto lloj takimesh të deputetëve, edhe punët e qeverisë shpeshherë kanë qenë të shkëputura nga nevojat më kryesore të komunitetit. Nuk do t'i bëjmë dot të gjitha natyrisht, por e rëndësishme është që ato që do të bëhen të jenë ato që i zgjidhni ju, ato që janë më të rëndësishme për ju. Ndërkaq, banorët kanë kërkuar zgjidhje emergjente për përmirësimin e vaditjes së tokave bujqësore, kanalizimet e ujrave të përdorura dhe ujit të pishëm. Në përfundim të dëgjesës u renditën prioritetet e investimeve që do të kryejë qeveria në 4 vitet e ardhshme. Mendësia që kushërinjt dhe simpatizantët e partive punësojnë përjetësisht në administrat duhet që të ndryshojë, këtë e ka kërkuar ambasadorja e Bashkimit Evropian Romana Vlahutin, duke theksuar se reforma në administratën publike është kusht për çeljen e negociatave. Administrata publike duhet të jetë gati që në ditën e parë të çeljes së negociatave. Kjo është nxitja që bëri në përfundim të projektit 2 vjeçar të binjakëzimit, ambasadorja e BE-s Romana Vlahutin, duke theksuar se në 2 vitet e fundit është bërë përparim në reformën e administratës shtetërore. Ajo u kujdes të theksonte se karriget në administratë nuk janë të përjetshme. Është thelbësore që administrata të jetë e gatshme që nga dita e parë që do të nisin negociatat, transfuzimi dhe zbatimi i legjislacionit të Bashkimit Evropian do të jetë një proces impenjativ, për të cilin Shqipëria do të vlerësohet. Kjo ideja se puna në administratë është një punë për të gjithë jetën, zakonisht për kushërinjt, për ata që mbështesin partit, kështu që duhen ndryshuar jo vetëm rregullat, por edhe mendësia. Nga ana e saj, ministra e Inovacionit dhe Administratës Publike Milena Arito u zotua për thellim të kësaj reforme. Anketat që kemi bërë në këtë periudhë të postzgjedhore për shqetësimet që qytetarët kanë në gjërat që duhet të çojmë përpara, në reformat që duhet të çojmë përpara, reforma e administratës publike është shqetësimi i dytë i ngritur pas implementimit të reformës në drejtësi. Pra, qartësisht do të jetë një nga prioritetet e mandatit të dytë qeverisës të Partisë Socialiste dhe do të vazhdojë, do të thellohet më tej.
Për çuarjen përpara të kësaj reforme, BE do të akordojë edhe një tjetër fond të konsiderueshëm prej 32 milion eurosh, ndërkohë deri në janarin e vitit të ardhshëm, e gjithë administrata publike do të jetë pjesë e regjistrit, sikurse edhe shërbimi civil. Lulzim Basha vjoj takimet me demokratët e qarkut të Dibrës dhe njësive 8 dhe 9 në Tiranë, duke kërkuar besimin e demokratëve për një mandat të dytë në krye të partisë. Basha tha se mazhoranca e dal nga këto zgjedhje është një mazhorancë fiktive sepse nuk reflekton vullnetin e qytetarëve. Lulzim Basha nuk është shprehur qartë nëse pranon në rezultatin e 25 qershorit, megjithatë për herë të parë në Dibër ai pranoi se mazhoranca e dal nga këto zgjedhje është një mazhorancë fiktive. Mazhoranca e dal nga këto zgjedhje është një mazhorancë fiktive, sepse nuk reflekton vullnetin e qytetarëve, por reflekton shtrembrimin e këtij vullneti përmes shitblerjes votës që tashmë është provuar katërcipërisht si varrmisja e demokracisë tonë brisht. Me demokratët e njësisë 8 dhe 9 në Tiranë, Basha foli për korrigjim të gabimeve, që sollën humbjen e thellë të Partisë Demokratike, por duke mos u ndalur në detaje. Kush ditë i njoh e ti pranoj gabimet, ka dhe vullnetin t'i korrigjoj ato. Dhe unë kam të vullnet, ta bëj këtë bashkë me ju, bashkë me gjithë demokratët e ndershëm që janë gati të luftojnë për ndryshim, dhe ajo që vit ju kërkoj sot, është vazhdojmë betejën. Nuk vit ju ofroj as privilegje, as spekule, as favore. Vit ju kërkoj të vazhdojmë betejën, po nga ana tjetër nuk vit ju kërkoj as një favor. Shitblerja votave nga kundërshtari politik është kthyer në kartën kryesore që Lulzim Basha po përdor në fushatën e tij për një mandat të dytë në drejtimin e Partisë Demokratike. Kandidati për kryetari i Partisë Demokratike Eduard Selami ndërkohë ka vjuar fushatën e tij në qarkun e Dibrës, aty ku është takuar edhe me antarësinë e Partisë Demokratike në Peshkopi, Mat dhe Bulqiz. Selami u shpreh kategorikisht kundër një marrëveshje bashkëqeverisje me Partinë Socialiste, duke shtuar se një vendimarrje e tillë i takon vetëm antarësisë. Nga Peshkopia ku është takuar me antarësinë e Partisë Demokratike në bazë, kandidati për kryetari PD-s, Eduard Selami, deklaroi se nëse zgjidhet në krye të partisë, nuk do të lejojë bashkëqeverisi me Partinë Socialiste dhe se për çdo vendimarrje sipas tij do të vendosin forumet e PD-s. Pjesa të rrëmuese e elektoratit tanë nuk do të jetë bashkë në koalicion qeveritar me Partinë Socialiste. Unë praktikisht jam kundra kësaj. Unë s'mund të dalë dhe të them që personalisht që unë jam kundra dhe jo, do të mblidhin ju këtu. Në Burrel, te kudo, aktivat. Do të mblidhet Këshilli Kombëtar do të vendosi. Grupi parlamentar si pjesë e saj aktive. Dhe nëse vendoset dhe njëherë që do të bëjmë një koalicion qeveritar, se të gjithë dhe tashmë ju janë prerë këmbë dhe s'besojnë se ne vi bashkë pushtet, unë jam nga ata që jam kundra. Do të dorëzoj mandatin, do t'ja jap ai që beson, po jam aty pranë në PD jam. Kundërshtari vetëm politik i Bashës në garën për kryetar të PD-s e ka përvjuar fushatën e tij në qarkun e Dibrës, duke u ndalur edhe në Mat dhe Bulqiz. Janë 3 rresht, por është një humbje e cila nëse nuk bëjmë një analizë serioze, fatkeqësisht do të vazhdoj. Sepse është humbje besimi dhe shpresës që ne jemi forca progresive në Shqipëri. Fatkeqësisht dal nga dal. Ndrojmë temë, familjarët e 18 vjeçares që humbi jetën pas operacionit të kryer nga mjekët e Elbasanit akuzojnë bluzat e bardha për neglizhencë. Sipas tyre, vajza ju nënshtrua 2 herë ndërhyrjes kirurgjikale dhe mjekët nuk u kujdesën ndërsa ishte në reanimacion. Ndërkohë, mjekët dyshojnë se vajza ndroi jetë pasi pësoi mpiksje gjaku në mushkri, nis procedimi për kirurgen. Një 18 vjeçare nga fshati Shënmërisi Gramshit ka humbur jetën pas një ndërhyrje kirurgjikale. Ketiona Ibrahimi ndroi jetë në rrethana ende të paqarta pasi u nënshtrua një operacioni në spitalin e Elbasanit. Familjarët akuzojnë mjekët e Elbasanit për neglizhencë, pasi sipas tyre nuk përcaktuan diagnozën e saktë dhe e sorollatën marrjen e trupit pasi e reja ndroi jetë. Në një komunikim për News24, familjarët thonë se fillimisht mëngjesin e së premtes, vajzën e çuan në spitalin e Gramshit pasi kishte dhimbje të forta në bark dhe të vjella. Por këta të fundit e referuan rastin në spitalin e Elbasanit për mjekim më të specializuar. Më pas, vajza u dërguar në urgjencën e spitalit e Elbasanit.
dhe më pas në kirurgji dhe e përfundoi në pavionin e ginekologjisë, ku edhe u dyshua për ndonjë komplikacion vezore. Mëngjesin e së shtunës pas konsultave dhe ekzaminimeve nga mjekët, u vendosi në nshtrojën ndërhyrjes kirurgjikale. Në një deklarat për mediat, në drejtori i shërbimeve klinike pranë Spitalit Elbasanit shpreh se pas kryerjes operacionit nuk është gjetur çrregullim në këtë pjesë të trupit, por në hapësirën e barkut është konstatuar një sasi lëngu. Për këtë qëllim është kërkuar ndihma e mjekut kirurg, konkretisht mjekes Juli Maksuti, e cila ka kryer pastrimin e lëngut dhe më pas vajza është dërguar në reanimacion. Nga ora 14 e pasdites deri rreth orës 19:30, vajza ishte në gjendje të stabilizuar, por pas 30 minutash pacientja pësoi arrest kardiak dhe u deklarua e vdekur. Mjekët e Elbasanit dyshojnë se 18-vjeçarja ndoroi jetë për shkak të një tromboemboli pulmonare, komplikacioni rënd vdekje prurës. Ata dyshojnë se vajza mund të ketë vuajtur apo mund të ketë lindur me probleme në mushkëri, por që fatkeqësisht asnjëherë nuk është mësuar nga familjarët apo vetë ajo. Pas ngjarjes, policia ka nisur procedimin penal për mjekim të pakujdesshëm për kirurgen Juli Maksuti. Pritet përfundimi i ekspertizës mjekoligjore për përcaktimin e shkaqeve që çuan në vdekjen e 18-vjeçares nga Gramshi. Sa kaq vjen në këtë moment reagimi më i fundit i familjarëve të 18-vjeçares, të cilët thonë se ende nuk e din motivin e vdekjes së vajzës së tyre. Ata rrëfejnë se ajo është operuar 2 herë brenda 4 orëve. Ndjekim reagimin e tyre për News 24. Dita e premte ishte. Ishte mirë goca, e nisëm këtu, filloj ca të vjella. Nisëm poshtë për në Gramsh, në urgjencë, ja ben atos. Jo serume, jo gjilpera çari ben, se bëj dot me doktore, tha, unë të gjitha ja bera, tha, jo s'ka përmirësim. Do të nisim poshta me ambulancë. E nisëm me oksigjenë me punë poshtë për Elbasan. Vajtëm edhe atje e çonë prapë në urgjencë. I bën edhe ata po që serum bam, siç e bën këta këtu. Më vonë pastaj i bën analizat, i bën heko, jo dyshojmë për kështu, dyshojmë për këtë. Jo më fillim thoshin për stomakun edhe. Më vonë ka çar një vezore. Njëherë thoshin është mbushur me gjak. Njëherë thoshin ka qelp. Njëherë thoshin ka ujë. I hoqën edhe temthin. Sa e futën në operacion? E futën në operacion. Operacioni me sukses doli, me suksesi, me 4 orë ndeti brenda. Se operacion, po në fillim thanë që e pastruan për një vezore për merak. Pastaj e bën prap. Në operacion e bën mirë ata, e bën doktoresha, e lanë, thoshin pritë se s'ka doktoresha, ndërkohë që motra ishte operuar njërë. Nuk na thanë asgjë gjë, unë akoma se kam kuptuar shkakun e vdekjes motrës time. Një javë pasi dolën në det me skap dhe humbën kontaktet me familjarët, mbetet ende mister fati biznesmenit Ardian Jaho dhe shoqëruesit të tij Arisel Dmaze nga Vlora. Policia kufitare e Durrësit zhvillon kërkime në zonën bregdetare për skafin e zhdukur, por deri tani nuk ka gjurmë nga mjeti lundrues. Nga ana tjetër, policia e Vlorës po heton për zbardhjen e kësaj zhdukje enigmatike që daton në 3 korrik, kur 52 vjeçari dhe 28 vjeçari shkuan në Durrës për të provuar skafin, pasi e kishin kontrolluar në servis dhe që prej asaj dite ata nuk janë kthyer më. Kërkimet e fokusuara në drejtime të ndryshme nga toka dhe deti deri më tani rezultojnë pa sukses pasi nuk ka asnjë shenjë nga të 2 vlonjatët e zhdukur. Jaho dhe Maze nuk rezultojnë të kenë hyrë apo të kenë dalë nga porti i Durrësit. Sipas kapitenerisë së portit, në kohën që rezultojnë të jenë të zhdukur 2 vlonjatët, deti ka qenë i trazuar dhe përpasoi nga data 2 dhe deri në datën 5 korrik. Anijet e peshkimit nuk kanë dalë në det. Familjarët denoncuan zhdukjen e 2 personave dhe ngritën dyshime rreth ngjarjes, pasi sipas tyre të afërmëve të tyre janë njohës shumë të mirë të detit. Pas telefonatës së 52 vjeçarit kur i kërkonte një miku të tij një karrel për skaf, pasi po fuste ujë, asgjë nuk dihet për fatin e tyre. Oficeri i policisë në komisariatin e Krujës kërcënohet sërish 3 javë pasi i vendosën një sasi tritoli në automjet e efektivit të policisë Trim Murataj i ka ndjekur makinën e dytë. Ngjarja ka ndodhur në orët e para të së hënës në oborin e banesës së tij në rrugën Kastriotët pranë kthesës së Kamzës në Tiranë. Automjetit të dytë të Muratajt i është vënë zjarri. Autorët kanë përfituar nga errësira duke vepruar me shpejtësi dhe duke i vënë flakën makinës furistradë të 38 vjeçarit. Ngjarja dyshohet se ka lidhje sërish me detyrën e efektivit të krimeve të rënda. Në dëshminë e dhënë në polici, oficeri Murataj i ka qëndruar sërish versionit se të dyja rastet, si eksplozivi herën e parë, ashtu edhe djegja e automjetit të dytë, lidhen me detyrën e tij, konkretisht me shkatrimin e parcelave të kanabisit në malësitë e Krujës
rrugës, si dhe me personat të cilët janë arrestuar. Një shpërthim i fuqishëm tritoli ka tronditur mëngjesin e kësaj të hënë banorët e fshatit Fush Bulqiz. Ngjarja u shënua rreth orës 4 të mëngjesit, ku një sasi eksplozivi ishte vendosur mjetit tip Audi Q7 në pronësi të biznesmenit të Kromit, Faik Dedja, 54 vjeç. Makina ndodhej brenda rrethimit të banesës private, ndërsa si pasojë e shpërthimit pati vetëm dëme materiale. Policia shoqëroi pronarin e mjetit, i cili mësoi të ketë deklaruar se nuk ka asnjë konflikt me askënd. Ndërkaq policia ka nisur hetimet për të zbuluar autorët dhe shkaqet e ngjarjes. Paraprakisht dyshohet se kjo ngjarje ka ndodhur për shkak të konkurrencës, pasi Dedja prej 7 vitesh zotëron një galeri kromi në minierën e Bulqizës. Zjarri për masave të mëdha që përfshiu një ditë më parë Tepelenën është riaktivizuar sërish, ndërsa 30 banesa rrezikojnë nga flakët. Raportohet se kanë marrë flak pishat, ndërsa era favorizon përhapjen e zjarrit drejt zonës së banuar, duke rrezikuar edhe varrezat e dëshmorëve të këtij qyteti. Ndërkohë, për neutralizimin e zjarrit ka ndërhyrë edhe një helikopter, siç mund të shihet edhe në pamje. Flakët afrohen shumë pranë një banese 2 katëshe. Situata mbetet kritike, ndërsa banorët po tentojnë që të shuajnë me çdo mjet zjarrin. Flakët e zjarrit nisën mbrëmjen e djeshme rreth orës 21:30 minuta në kodrën e qytetit të Tepelenës, ndërsa u vendos nën kontroll ky zjarr pas mërritjes e helikopterit nga Tirana në orët e para të mëngjesit të sotëm, por flakët kanë vijuar përgjatë gjithë natës, ndërsa raportohet se janë djegur deri tani rreth 3 hektar me pyje. Nga zjarri rrezikoheshin lagja 15 shtatori, spitali dhe depot e ujit, të cilat ndodheshin rreth 500 metra afër vatrës së zjarrit, ndërkohë që flakët vijojnë edhe në këto momente. Ndërkohë një zjarr masiv ka përfshirë një sipërfaqe malore të fshatit Melgush në Vaun e Des, duke shtrëmbuar 5 hektar. Ndërhyrja e zjarfikësve ka qenë e vështirë për shkak të terrenit malor, ndërsa kanë neutralizuar zjarrin për të mos u afruar banesave të fshatit. Për neutralizimin e flakëve ndërhyn rreth 30 forca të ushtrisë dhe banorët e zonës. Edhe pse u shmang për hapja e flakëve në banesa dhe ullishte, zjarri shkaktoi dëme të mëdha në bimësi. Nga flakët është përfshirë edhe një masiv pyjor në fshatin Patin në Klos. Nga zjarri u shkaktuan dëme të konsiderueshme, pasi flakët dogjen rreth 2 hektar me pishë të zezë. Banorët e zonës njoftuan menjëherë shërbimin zjarfikës dhe drejtorinë e shërbimit pyjor në bashkinë Klos. Drejt fshatit ka shkuar edhe mjeti zjarfikës i bashkisë Mat, pasi bashkia e Klosit nuk e disponon një të tillë. Për të shuar flakët janë përfshirë specialistët e shërbimit pyjor të bashkisë Klos dhe disa banorë të zonës. Të dyshuarve për grabitjen e autoblindit të bankës në rrugën e Rinasit do t'ju bëhet testi ADN-s që do të krahasohet me gjurmët e gjetura në vendngjarje edhe në tenxheret me para të groposura këto në shtëpi. Për këtë arsye, prokuroria ka zgjatur me 3 muaj afatet e hetimit. Analiza ADN-s për 8 të dyshuarit si autor të grabitjes së blindit në rrugën e Rinasit është veprimi hetimor i radhës që po kryen prokuroria për krime të rënda për të hedhur dritë mbi ngjarjen e 9 shkurtit të këtij viti. Burimet besuara thanë se pak ditë më parë, oficerët e policisë zbarkuan në qelit ku mbahen të dyshuarit e arrestuar, duke u marrë atyre kampion nga pështyma, me qëllim ndërtimin e profilit gjenetik të ADN-s. Profilet do të krahasohen me gjurmët e gjetura në vendngjarje, ato në shtëpinë e Admir Muratajt, si dhe në tenxheret ku të dyshuarit futën parat dhe i groposën në oborret e shtëpive të tyre. Për këtë arsye, prokuroria ka vendosur të zgjasë edhe për 3 muaj afatet e hetimit, për të siguruar këtë provë që konsiderohet si kyçe në dosje. Grabitja $3.2 milion në blindjen e një banke të nivelit të dytë ndodhi në aksin Qafkasharinas mesditën e 9 shkurtit. Deri më tani janë arrestuar 8 persona të dyshuar si të përfshirë në ngjarje, ku Admir Qerpja mban statusin e bashkëpunëtorit të drejtësisë. Në kërkim janë shpallur edhe 2 të dyshuar të tjerë, njëri prej cilëve është Admir Murataj, i konsideruar si kreu i grupit kriminal. I njëjti grup sipas prokurorisë dyshohet të ketë kryer edhe grabitjen në një tjetër blindi në 3 dhjetor të 2015-s. Kriza politike në 3 mujorin e 2 të vitit goditi rënd besimin në ekonomi. Banka e Shqipërisë raportoi se treguesi i ndjesisë ekonomike, një indikator ky i cili mat perceptimin e biznesit dhe të qytetarëve për ekonominë,
është përkeqësuar me 9.7 pike gjatë periudhës prill-qershor. Kriza e zgjatur politike ka sjellë një përkeqësim të besimit të bizneseve dhe konsumatorëve në ekonomi. Sipas Bankës së Shqipërisë, në 3 mujorin e 2 të vitit të rënja e optimizmit në ekonomi u shkaktua veçanërisht nga sektori i shërbimeve. Treguesi i besimit tek bizneset e këtij sektori ra me 18 pikë përqindje, ndërsa bizneset në aktivitetin e shërbimeve kanë raportuar rënje të kërkesës dhe përkeqësim të gjendjes së tyre financiare. Më pas vjen tregtia, ku treguesi ul me 3.9 pikë përqindje. Në degën e ndërtimit dhe industrisë, treguesi i besimit është rritur, por përmirësimi i besimit të konsumatorëve dhe tek bizneset e ndërtimit dhe industrisë ka qenë i pamjaftueshëm për të amortizuar rënjen në sektorin e shërbimeve, që mbetet dega më e madhe e ekonomisë. Banka e Shqipërisë e mat treguesin e ndjesisë ekonomike, duke pyetur bizneset e 4 sektorëve në vendin tonë, në sektorin e ndërtimit, atë të shërbimeve, industrisë dhe tregtisë. Sakaj sipas Institutit të Statistikave, çmimet e ushqimeve dhe lëndëve djegëse kanë shënuar rritje për gjatë muajit qershor, duke bërë që ndryshimi vjetor i indeksit të çmimeve të konsumit të jetë 2.2%. Instituti i Statistikave raporton se çmimet e ushqimeve dhe lëndëve djegëse kanë shënuar rritje për gjatë muajit qershor, duke bërë që ndryshimi vjetor i indeksit të çmimeve të konsumit të jetë 2.2%, duke vazhduar me mallra dhe shërbime të ndryshme me 3.2%, si dhe ujë, drita dhe qira me 0.9%. Por sipas Instat, krahasuar me një vit më parë, çmimet kanë qenë më të lira për konsumatorët, teksa ky ndryshim ishte 1.2%. Pavarësisht të rritjes, indeksi i çmimeve të konsumit mbetet poshtë objektivit të shënjestruar të Bankës së Shqipërisë, prej afër 3%. Rritja pritet të vazhdojë edhe në muajin korrik, teksa shumë produkte janë shtrenjtuar për shkak të thatësirës, por edhe mbarimit të sezonit. Gjithashtu, edhe me sezonin turistik, periudhë kur gjallërohet konsumi në vend. Agjencia e Prokurimeve Publike ka sqaruar se si do të veprohet me procedurat publike pas vendimit të qeverisë i cili i ka pezulluar ato. Përjashtohet nga ky vendim kontrata nënshkruar para hyrjes në fuqi të vendimit në 5 korrik, si dhe prokurimet me vlerë të vogël. Pas vendimit të qeverisë për pezullimin e të gjitha prokurimeve deri në muajin shtator, Agjencia e Prokurimeve Publike ka sqaruar më në detaje se si do veprohet. Përmes një njoftimi publikuar në faqen e saj zyrtare, agjencia sqaron se do merren të gjitha masat për mosnisjen e procedurave të reja të prokurimit, si dhe për pezullimin e përkohshëm të të gjitha procedurave të prokurimit të filluara. Agjencia bën sqarime dhe në ato raste kur ky proces ka filluar, kështu për procedurat të cilat janë publikuar në sistemin elektronik dhe janë në fazën e pritjes së ofertave, pra janë para datës së përcaktuar si afati fundi për pranimin e ofertave, duhet të bëhet menjëherë pezullimi i tyre nga administratori i sistemit të autoritetit kontraktor. Lidhur me procedurat e prokurimit të cilat janë në proces vlerësimi, edhe për këto duhet të bëhet menjëherë pezullimi i vlerësimit të tyre dhe më pas nga ana e autoritetit kontraktor nuk duhet të kryhet asnjë veprim tjetër deri në daljen e një vendimi të ri. Ofertuesit pjesëmarrës duhet të njoftohen ndërkohë për vendimin e pezullimit. Sipas njoftimit të Agjencisë së Prokurimeve Publike, përjashtohet nga ky vendim i qeverisë të gjitha rastet ku kontratat janë nënshkruar para hyrjes në fuqi të këtij vendimi, që është 5 korriku i këtij viti, si dhe prokurimet me vlerë të vogël. Pak ditë më parë qeveria vendosi të ngritë gjitha prokurimet publike deri në krijimin e qeverisë së re në shtator, të dalë pas zgjedhjeve të 25 qershorit. Vendet e Ballkanit janë ndër alternativat më të lira të pushimit në Europë. Shqipëria është renditur nga një platformë rezervimesh online, Airbnb, si e dyta në Ballkan për çmimet e lira të banesave dhe hoteleve. Shqipëria renditet si një ndër destinacionet me kosto më të ulët për sa i përket çmimit për të kaluar natën. Platforma online për rezervimet e banesave e quajtur Airbnb ka listuar vendet më të shtrenjta dhe më të lira të Europës për të kaluar natën. Rezulton se vendet e Ballkanit janë ndër alternativat më të lira të pushimit në Europë. Sipas Airbnb, më e lira në Ballkan është Maqedonia, ku çmimet mesatare për një natë qëndrimi për 2 persona përllogëriten rreth 25 pound. E dyta renditet Shqipëria, ku një natë qëndrimi për 2 persona kushton mesatarisht 26 pound, apo afërsisht $36, ndërsa çmimi për grupe deri në 6 persona është më i ulët se $64, duke u renditur kështu ndër vendet më të lira në Europë. Si vende miqësore me buxhetin listohen gjithashtu Kosova dhe Serbia me çmime mesatare përkatësisht 28 dhe 30 pound për 2 persona.
Lisbona, Amsterdami, Roma dhe Londra janë disa nga kryeqytetet më të shtrenjta ku çmimet janë shumë më të larta se pjesa tjetër e vendit, që do të thotë se do të ishte më leverdishme nëse qëndroni pak më larg këtyre qendrave për të kursyer ca para. Nëse keni ndar mendjen të udhëtoni, merrni edhe disa miq me vete, pasi Qipro, Suedia, Gjeorgjia dhe Bullgaria janë disa nga vendet ku të udhëtuarit në grup kushton shumë më lirë se sa në çift, me çmimet për person thuajse sa gjysma në rast se do të ishit çift, ndërsa në Greqi kushton më lirë një natë qëndrimi në çift se sa në grup. Situata e furnizimit me ujë të pishëm mbetet ende problematike për disa zona në Tiranë. Banorët e këtyre zonave thonë se gjendja nuk ka përmirësim të dukshëm dhe se nevojat e tyre të përditshme për ujë i plotsojnë vetëm autobotet. Pallatet në zonën e Unazës së Re dhe në Ysberish mbeten në situatën më emergjente, ku përveç atyre që ujin e pishëm e blejnë, ka familje të tëra që furnizohen me ujë pusi prej vitesh dhe nuk pranojnë të jenë pjesë e UKT. Situata me ujin e pishëm, lajmi mirë që është drejt përmirësimit, jemi ndihmuar jashtëmase nga qindra deri mijëra prerje të palishme të ujit. Ky ishte lajmi mirë që kryebashkiaku dha gjatë fundjavës për qytetarët e Tiranës për situatën e ujit. Por ata që vojnë çdo ditë këtë problematik tashmë 2 javore, pavarësisht angazhimit me autobote, situatën deklaroi se mbetet e njëjtë në zonat e Astirit dhe Ysberishtit, ku janë edhe pikat fundore të rrjetit të UKT-s. Po qa përmirësimi ka, ujit vjen vetëm natën. Ca vjen a ujësjelësi, ca vjen e këto na 3-4 rrugë. Pse kjo që nga jeta në kryeqytetin tonë. Përmirësuar, asgjë nuk është vetëm botet po vinë, po sillen ujë. Uji është jashtë çdo standardi, nuk është i pishëm vetëm për larmë. Vjen me copa erë ndarë vonë. Keq. Periudha që është fare zero. Nuk ka ndonjë përmirësim këto ditë? As i përmirësim. Me botë sur vjen uji. Jo, me rrjetin. S'kishim një ditë dhe erdhi, domethënë. Me autobote si vjen uji? Mendoj se po. Nuk e di se si kam parë, por që kemi aktualisht ujë dhe uji është i përdorshëm? Po. Fare. Su vjen fare? Prind mami im flet me administratorin e pallatit. Si ja bën për t'u lar? Për t'u lar ruajm ujin kur na vjen ndonjëherë. Keni pas probleme gjatë verës me ujë? Ku ka dibrita, jo verës. Pa ujë. Ku ka patur ujë ndonjëherë këtu të ketë sot? Mungesa ujit, por edhe cilësia e tij bën që banorët të zgjedhin alternativa të tjera për përditshmërinë e tyre. Orari, por edhe sinjali i autoboteve private prej vitesh nuk ndryshon në këtë zonë, ku banorët edhe pse paguajnë për ujin që blejnë, shprehen mirënjohës për mundësinë që ofrohet pranë pallateve të tyre. Që nuk pijet, ujë bovjes nuk pijet. Si jeni me ujin? Keni ujë familje? Me bidona. Po e mbushni për të pirë? Për të pirë. Por në ujë vjen në shtëpi nga ujësjellësit? Na vjen po është i papërshtatshëm. Po i bleve këto? 700 lekë. 700 lekë të dyja. Dhe pallati juaj ka vojtë gjithë sa vere për ujë? Ja vetëm me blerë, këte e kem gjithë. Blenë gjithë? Të gjithë. Puna juaj? Shka shpete. Disa bloqe pallatesh në zonën e Unazës së Re, nisur nga problematika e mbartur në vite, kanë preferuar të mos jenë pjesë e UKT-s, por të furnizohen me puset që ka hapur firma e ndërtimit që në fillim të ngritjes së pallatit. Por këtu ujë është me pus. S'kemi lidhje me ujësjellësin. Nuk do pallati hyrje të lidhe me shtetin. Jo, as i përdorshëm edhe dëmshëm për me kripra, me dëmshëm për pajisjet e shtëpiake. Qendror. Ku ke unë shtëpi private? Kam pusin. Keni me pus? Kam. Nga ana tjetër, Bashkia e Tiranës dhe UKT vijojnë angazhimin në periferit, por edhe qendrën e Tiranës pa dallim për ndërprerjet e lidhjeve të palishme të ujit dhe vendosjen e matëseve në periferit të kryeqytetit në qindra familje. Temperaturat e larta duket se do të vijojnë edhe disa ditë deri në mesin e kësaj jave, ku termometri do të shënojë 39 gradë Celsius. Sipas meteorologes Tanja Porja, në gjysmën e dytë të javës do të ketë rënje të temperaturave me 6 gradë. Ndërkaq, temperaturat e larta të ditëve të fundit kanë sjellë shqetësime tek të moshuarit, të cilët e kanë të vështirë t'i përballojnë. Vala e të nxehtit afrikan që ka prekur prej ditësh vendin ton duket se ka krijuar probleme dhe shqetësime të mëdha tek të gjithë qytetarët. E pavarësisht kësaj, temperatura ekstremisht të larta parashikohen se do të vijojnë deri nga mesi i javës, ku termometri do të shënojë 39 gradë Celsius. Edhe gjatë kësaj jave dhe kryesisht pjesën e parë të javës do të mbetemi në ndikimin e qarkullimit të masave ajrore nga veriu Afrikës, që do të thotë në pjesën më të madhe të territorit shqiptar do të dominojnë moti i kthjellët dhe temperatura ekstremisht të larta. Sigurisht që gjatë orëve të
mesdites dhe pasdites, e gjithë zona malore është e rrezikuar nga grumbullime, vranësirash dhe ndonjë shi afatshkurtër lokal. Temperaturat mbeten në vlera 38 dhe maksimalisht në rang territori pritet që të jetë 39 gradë Celsius. Pjesa e dytë e javës do të sjellë një rënje të temperaturave me 6 gradë Celsius, duke u larguar këtij të nxehti. Shkëputja e valës të nxehtit afrikan do të vijojë deri nga datat 19 apo 20 korrik. Ndërkohë që për pjesën e dytë të kësaj jave, presim që të kemi një rënje graduale të temperaturave, një rënje me 5 apo 6 gradë Celsius krahasuar ditës së sotme. Temperaturat do jenë në vlerat 10, 11 apo 12 gradë Celsius për zonat malore, pra më e ulta në rang territori, ndërsa në mesditë maksimalisht deri në 32 apo 33 gradë Celsius, ndërkohë që për gjithë shtrirën lindore nga Hasi deri poshtë në Korçë Ersek, presim që temperaturat maksimale gjatë mesditës të shkoni jo më shumë se 25 apo 26 gradë Celsius. Ata të cilët i vuajnë më shumë këto temperatura të larta e që u sjellin shqetësime në shëndet janë të moshuarit. Si e përballon nga e keqja, kur ke hall do dalësh. Në këtë vapja kemi marrë çadrën, edhe kjo është çadra, është tjetër s'ka në këtë vap. Në shtëpi pastaj ato kondicionere ato. Fresko me ujë, çfarë të bëjmë? Shumë keq, shumë nxehtë është. Pse keni dalë tani në torë? Po pse po më duhet se desha ca dokumenta, po si e përballoj me të ndenjur në hije. Shumë keq, me kursim, kurse uje, kurse drita. Për cilët për në banesën e fundit I shkreu I nuk Zydi Dajti, I cili ndëroi jetë si pasojë një infarkti, teksa po pushonte në Vlorë. Në omazhet që u mbajtën për nder të ishin pranishëm familjar, të afërm, miq dhe koleg. U përcoll për në banesën e fundit Zydi Dajti, ish drejtori I Policisë Bashkiake dhe I Nukut. Në homazhet që u mbajtën për nder të tij në Muzeun Historik Kombëtar, ishin të pranishëm familjar, të afërm, miq e koleg. Jo vetëm unë, po besoj për shumë të tjerë. Është një moment I cili nuk mund të shmanget nga memoria e askujt, sidomos për socialistët. Kam parasysh 21 janarin, njeriu I cili ktheu shpinën gardistëve dhe u mor me qytetarët. Bashkia e Tiranës e njeh si njeri që ka kontributet e veta, ka njeri shumë I mirë, njeri pozitiv, njeri që ka dhënë për Tiranën, për Bashkinë e Tiranës, ka pasur funksione të rëndësishme, të cilat e ka kryer me dovshmëri dhe me seriozitet maksimal. Dajti ndëroi jetë në moshën 58 vjeçare, këtë të diel në Vlorë, ku ndodhej me pushime si pasojë një infarkti. Prej shumë vitesh ai ka mbajtur poste të ndryshme drejtuese në Bashkinë e Kryeqytetit. Zydi Dajti ka mbajtur detyrën e drejtorit të Policisë Bashkiake deri në vitin 2011, kur Bashkia e Tiranës u fitua nga Demokratët. Në vitin 2013, ai u emërua drejtori I Nukut, nga ku dha dorëheqjen një vit më pas. Pas largimit nga I Nuk, Dajti u emërua drejtori I Forcave të Sigurisë së Autoritetit Portual Durrës, detyrë të cilën e mbante edhe aktualisht. Në maj të vitit 2016, gjykata e Tiranës e shpallit të pafajshëm ish kreun e I Nuk, që u akuzua për shembjen e një vile me leje në Golem. Sipas gjykatës, fakti penal për çështjen e ngritur nga Dajti nuk ekziston. Epitek është universiteti francez I parë në historinë e Francës që do të vinë në Shqipëri. Ky universitet do të funksionojë përmes projekteve e do të lidhë studentin me biznesin gjatë dhe pas studimeve, duke I ofruar atyre një karrierë afatgjatë. Epitek, pjesë e sistemit Grand École në Francë, sjell eksperiencën, nivelin më të lartë të seleksionimit të nxënësve, të mësimdhënies dhe punës akademike në Shqipëri. Epitek është universiteti francez I parë në historinë e Francës që do të vinë në vendin tonë. Ky universitet do të funksionojë përmes projekteve dhe do të lidhë studentin me biznesin në kohë të vazhdueshme. Epitek është I shtrirë në 12 qytete të ndryshme të Francës dhe në vende jashtë saj. Që 3 vite ka filluar në Kinë, ndërsa nga ky vit ka filluar në Barcelonë, Berlin, Bruxelles dhe këtë vit në Tiranë. Ofron ekspertizë në informatikë, master edhe bachelor. Diploma është franceze 100%, sepse lëshohet nga rektorati I Parisit,
vlera e diplomas është që studentët do gjejnë punë 100%. Fusha e informatikës dhe teknologjisë është një ndër profesionet më të kërkuara dhe më të paguara në tregun e punës në Shqipëri. Plani i investimeve të kësaj akademie bazohet në ndërtimin e një kampusi universitar, ndërsa ambicia e Epitek në Shqipëri është që të bëhet një lojtar ndërkombëtar i avancuar në zhvillimin e projektit të arsimit, duke krijuar një mjedis multikulturor dhe të avancuar. Në ekonomi shqiptare është sepse do ngritet niveli i punësimit tek studentët Epitek, niveli i vëdësimit tek kompanitë lokale edhe rajonit përgjithësi. Gjithsesi, Shqipëria dhe rajoni është më i përgatitur që të hyjë në Bashkimin Evropian me resurse njerëzore kompetente. Për të gjithë të interesuarët që duan të regjistrojnë Epitek Albania, mund të gjeni informacionin në webfaqen tonë epitek.al. Programi mësimor shtrihet në 5 vite dhe viti 4 është i detyrueshëm për studentët, të cilët janë regjistruar që në vitin e parë akademik, që të zhvillohet në një shkollë jashtë shtetit. Mësimi në Epitek bazohet në praktik dhe projekte të shumta.